Rikthehemi sërish në skuadër, duke që mungesa juaj nuk ndikoi në ndeshjen e kaluar me Kukësin. E theksova para ndeshjes që mungesa jeme nuk do të ndjej, sepse tek Vllaznia nuk ka një individ që bën diferencën, por tek Vllaznia lojtari më i mirë është grupi. Dhe tani jam i lumtur për rikthimin, ashtu siç isha i lumtur për ndeshjen që zhvillua me Kukës. Kruja e bëri shumë mirë mbrojtjen e djathtë. Tani mendoj vetëm për ndeshjen në Ballsh. Një sfidë ndaj një skuadre që ndodhet në vendin e fundit të reditës, por në fakt besoj që ka vlerësim tjetër këto Vllaznia. Shikoj, nuk duhet të shikuar klasifikimin, sepse Mbylësi është një ekip shumë i fortë dhe shumë agresiv në fushën e vet. Normalisht nuk është ai Mbylësi i ekipit i sezonit kaluar, por në fushën e vet janë shumë agresiva, por edhe ne duhet të përgjigjemi me një mënyrë. Do jetë një ndeshje e vështirë, çdo ndeshje ka veçësinë e vet. Ndoshta ato i ndihmojnë pak edhe fusha që nuk është në të njëjtin nivel, po themi me fushën e Elbasan Arenës apo me fushën tonë. Por gjithsesi ne do të marrim masa dhe do shkojmë atje vetëm për 3 pikë. Në pranëshit të fundit për koincidencë, lojtari që ka fol ka shënuar gol. Mund të jetë nesër rradha e Gorishës. Shpresoj të vinë edhe goli jemi parë këtë sezon, por është pak rëndësishme se kush shënon. Tek Vllaznia po shënojnë gjithë lojtarët, rëndësishme është të fitojnë ekipi, pastaj autori i golit ka pak rëndësi. Suksese. Falenderoj. Suksese.